Në ditën ndërkombëtare të të drejtave të njeriut, avokati i popullit Igli Totozani adresoi një sër problematikash që institucioni i tij ndeshet çdo ditë: respektimi të drejtës së pronës, shërbimet publike, largimet nga puna, strehimi i shtresave në nevojë, problemet me arsimin dhe shëndetësinë, si dhe kërkesat masive të azil kërkuesve, ishin disa nga shqetësimet kryesore që ngriti Igli Totozani. Respektimi të drejtës pronës private nuk është në nivelin e parashikuar në aktet ligjore dhe në ligjore, për shkak të mos respektimit nga ana e organeve të administratës publike të parimit të ligjshmërisë, me gjithë përpjekje dhe tendencën nga ana institucioneve shtetërore për përmirësimin e shërbimeve publike ndaj qytetarit, situata mbetet problematike, sidomos në zyrat e regjistrimit të pasurive të paluajtshme dhe sistemin e drejtësisë. Vazhdojnë të konstatohen parregullsi në procedurat e largimeve nga puna, veçanërisht në kuadër të proceseve të ristrukturimit të institucione. Objektivat social të strehimit mbeten një nga çështjet më të mprehta sociale. Një pjesë e mirë e bashkive nuk janë të përgatitura as për sigurimin e vend strehimeve alternative për grupe në nevojë emergjente, rekrutimi i mësuesve në arsimin paraniversitar, si dhe largimet nga puna të shumë prej tyre mbetet jo transparent. Mungojnë mjekët specialistë në shumicën e spitaleve të vendit. Largimi dhe shkurtimi i vendeve të punës personelit mesëm shëndetësor është një nga problematikat e fundit që avokati i popullit po ndjek. Avokati i popullit shpreh shqetësimin se këtë vit një numër i madh qytetarësh janë larguar nga Shqipëria drejt vendeve perëndimore, duke kërkuar azil edhe kur ky duke u ditur që ky është i pamundur dhe një jetë më të mirë. Avokati i popullit shfaqi pakënaqësi edhe ndaj institucioneve publike ku sipas tij në shumë raste janë hermetike për sa i përket dhënies së informacionit për problematikat të adresuara. Vazhdojmë të kemi mungesë bashkëpunimi me shumë prej institucioneve të administratës publike, fakti i cili në shumë raste sjell pengesë dhe mosarritje në mbledhjen e dhënave konkrete për informacione të kërkuara. Shqetësues mbetet fakti i ekzistencës së një numri të lartë rekomandimesh për të cilat nuk është kthyer as pak përgjigje, pavarësisht insistimit ton të vazhdueshëm. Në fund të fjalës së tij, Igli Totozani e vuri theksin edhe tek domosdoshmëria e reformës në drejtësi. Pa një sistem drejtësie të pavarur, eficient dhe të drejtë, Shqipëria nuk do të mund të ndërtojë dot një ekonomi konkurrente, një politikë të pastër, një jetë të sigurt për qytetarët e saj, për investimet e brendshme dhe të huaja, në fund të fundit një shtet të së drejtës. Ky sistem duhet reformuar rënjësisht.